nuk është i jemi. Menduat se e mbaruam. Atëherë, jemi në Durrës, është i vetmi të dysh në gjendje të lëvizit përveç makinës time. Mos them që janë vetëm 2 në Shqipëri, gjithsej, por ky u restaurua shumë më shpejt se sa unë. Ka dalë një mrekulli. Erdha me Elbasani për ta prezantuar, është pjesë e klubit ton tani. Është një të dysh i 73-shit. Është makinë perfekte. Bërëm një test motorit, personi që e ka miku ynë kishte problem, i nxehej shumë makina dhe mas 15 i fike dhe ishte pa mundur nxeheshe. Konstantova, valvat ishin jashtë normave, shumë të shtrënguara disa dhe disa shumë të lira, deri në 0.45 mm të hapura. Pistoni numër 3 i kishte jashtëzakonisht shumë. Makina minimum rrinte në 2500 xhiro, problem me karburatorin dhe vendosja në fazë ishte jo e rregullt. Kjo dhe makina kur montohet se motor ka nevojë të niset disa orë, disa të shtrëngohen, lirohen çfarë është për të liruar. Mendoj që deri tani kemi bërë punë perfekte. I riparuam valvat, pra bëm regjistrimin perfekt të valvave. Rregulluam deri diku, e ulëm xhirot te 1000-1100 maksimumi. Ka një problem të vogël akoma rregullimi në karburator, po edhe pak mendoj që ta rregullojmë. Kemi edhe vendosje në fazë në advance. Është gati tek 28 gradë advance, po do pak deri në 32 gradë. Problemi është që aparati që kam nuk ka probleme, ka defekt tek të fleshi dhe nuk bën leximin e dur. Po gjithsesi ka ndryshuar shumë motori mas sa që bëm. Edhe mendoj që herës tjetër do arrijmë të bëjmë edhe karburatorin. Është një motor që ka kuptim shumë madh. U bëra pak merak kur ngjova zhurmën e motorit gjakosi punonte. Zbuluam që nuk ishte vendosur lidhja e skapamenteve në 2 akrat, nuk ka vendosur pjastrat që lidhet me motorin dhe bënte shkarkimin e ajrit për jashtë edhe një raje që nuk ishte lidhje me punën e motorit. Është një restaurim më tepër se perfekt, që shpresoj ta bëj edhe unë, si brenda si për jashtë. Personi i dytë në Shqipëri me të dysh, që është në gjendje të lëvizit. Javës tjetër do shkojmë në Tushemisht, është të dyshi i tretë, që ekziston në Shqipëri. Është dikush tjetër, pastaj me kismet çdo javë do të zbulojmë nga një person që ka një të dysh ose një të njësh ose një të tresh të harit këtu në Shqipëri. Deri atëherë, miru takofshim.